Kreu i grupit parlamentar Parti Socialiste Bledi Çuçi ka ndar me media disa nga prioritetet e socialistëve për këtë sesion të ri parlamentar. Gjatë fjalës së tij, Çuçi u ndal te procesi i integrimit të vendit drejt Bashkimit Evropian, apo të reformës zgjedhore siç është dhe vota e migrantëve, apo dhe reforma në drejtësi. Ai tha se tashmë Partia Socialiste e ka një draft për votën e emigrantëve, ndërsa ndahet vetëm konsensusi i opozitës që ai të kthehet në ligj. Nga ana tjetër, do vazhdojmë të këmbgulim që me reformën zgjedhore të adresojmë pa humbur kohë tashmë votën e emigrantëve. Ne si Parti Socialiste kemi qenë shumë të qartë që prej fillimit që ne duhet që një orë më parë duhet krijojmë mundësinë që të gjithë emigrantët, të gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë të kenë mundësi të shprehen me votë për qeverin që i duhet Shqipëris në një moment të caktuar. Në kuadrë të procesit e integrimit të vëndit në Bashkimin Europian, që që ndalë të roli parlamentit në këtë proces. Ne si grup parlamentar do luem dhe një rol pa diskutim në atë që quan diplomatësi parlamentare, ku deputetet e Partis Socialiste do të jenë të angazhuar për të përmirësuar imazhin e Shqipërisë edhe për ta përcjellë të gjithë zhvillimet pozitive të Shqipërisë në parlamentet e Bashkimit Evropian, në takimet që do kemi, qoftë ato bilaterale, qoftë ato në forumet ndryshme parlamentare ku ne marrim pjesë. I pyetur se në cilën derë do të trokas të gazmet bardhit apo lulzim bashës, Çuçi tha se do të bashkëpunoj me atë që ka përfaqësinë ligjore. Grupi parlamentar i një partie i ka rregullat e veta të qarta, ka ligje se si rregullon. Partit politike i kanë rregullat të qarta, ka gjykata se kë njef, kës njef, si e njef, pse e njef, sa e njef. Nuk e përcaktojmë ne. Dhe as nuk kam as dëshirën, nuk kam as tagrin dhe nuk kam as mandati dhe nuk është Partia Socialiste, nuk është grupi parlamentar i Partisë Socialiste që do përcaktoj se kush është kryetari i një partie apo kush është grupi kryetari i një grupi parlamentar të caktuar.